përshëndetje, do bëjmë një slime dhe do na duhen sheqer, shampo, një tas dhe një diçka për ta përzier. Në fillim do t'i hedhim shampon dhe do ta përziejmë mirë e mirë. Përziejmë. Tani të hedhim pak sheqer, nga pak. Dhe përziejmë. Vazhdojmë të përziejmë mirë. Tani e përziejmë mirë, do e fusim në një tas plastik dhe do e lëmë në frigorifer për 2 orë. Tani është gati për lojë. Është i butë.